në digital dhe ha pakun e madhe të festave. Gëzoje ofertën tonë në çdo paketë abonimi me ulje çmime që arrin deri në 6000 lekë. Sepse sa më gjatë abonohesh, aq më shumë përfiton. Merr Playbox falas me abonime 12 mujore, si dhe Kampionati Europian 2020 falas në paketën familjare. Kjo është super oferta. Digital, shtëpia e festave.